sistemin danez nga zoti Mediu, i cili me sa duket është më i hapur se sa zoti Bashë në raport me hapjen e listave. Dhe unë kjo shpresoj të jetë dhe kam patur rezerva. E ka thënë në lidhje drejt për drejt. Po, e kam jetu tek ju, po shumë vonë. Po. Në grup parlamentar ka pas thënë më përpara, unë kam qenë grup me Fatmir Mediu. Po. Edhe me zotin Shehu, Nokën. Tani do doja të më shpjegoni ju çfarë është ky sistem danez i zgjedhjeve. Ta shiqyr që nuk i qëndron teatrit tek Spajolli, ta bëni si arenë demash. Po. Me që kemi sistemin Spajoll, që është arenë derrash, 3-4-5 derrave të pistë që nuk ju japin mundësi shqiptarëve të zgjedhin, por i majnë të kyçur vetëm për të votuar, edhe thash mos e bëjnë si ato, që ju i ndemat me shigjeta. Po. Mi po ato e kanë mëllë në Spaj. Me që është danes, avancim është. Po. Më lartë janë këta. Po qëfar në kuptonë sistemi danes, ju lutëm? Hol, masit futet në linjën e teknicienteve, gati, tamam është një propozim që 5 kolegë deputet grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jo unë, se unë dhe zoti Valteri kemi propozuar sistemin proporcional kombëtar me listat hapura të pasta. Kolegët mi, 5 deputet, në përpunimin teknik të profesor Kristaq Kumes, kam propozuar rajonalin me listat hapura me korrigjim kombëtar. Më qartë. Pra trashe trash danezi është ky. Por ne kemi 12 qarqe, nëse mund ndërhyjmë. Sa rajone keni propozuar? 12 kemi thënë, kështu siç është. Siç është, por ne mund të tërhiqemi në rajone, pra. Gjithë problemi është në listat e hapura. Listat e hapura kthejn sovranitetin e votës tek sovrani. Qytetarët nuk votojnë më për zgjedhjet. Pra, të bëj një. Pra, qytetarët të zgjedhin deputetët e tyre. Mos e ne arrin 12 rajone, ai çojm 7 apo 10 sa i ka Danimarka. Ai çojm 5, a 3, a ku diun se çfarë, por listat e hapura me korrigjim kombëtar që votat që nuk mundet të morin një mandat në qark, po. Të mos digjen që ti përfitojnë partitë mëdha. Ato bishta të mblidhen në nivel kombëtar, këtë po thonë. Kam dëgjuar shpesh nga mediat që thon bishta, nuk janë bishta, në 2009-ën ato bishtat janë 213.000 vota shqiptarësh që kanë marr 54 parti të vogla nga 61, se 7 parti i morën nga po. Diçka nga thesi më. Janë marrë mandate nga PS-ja dhe PD-ja. Por në 1.700.000 votus, 213.000 vota, janë gati 13-14% të qytetarëve shqiptarë që morën pjesë votime. 13-14% janë gati 20 deputet. Pra të deformosh 20 deputet, ja u vjedhësh partive të vogla, e ti qosh ke kjo dhe kjo, është devijim vullneti. Më kujtohet të rasti i zotit Drizi, se tani po e marrë si shëmull, me 12.000 vota nuk u përfaqësua dot. Pra, në Tiranë. Në Tiranë, 12.000 vota vetëm Tiranë. Pra po, ju po thoni, me sistemin që ju propozoni, duke mbledhur dhe votat e Republikës, ai do kishte mundësi të përfaqësoj. Çfarë do thotë korrigjimi kombëtar? Po. Që një subjekt politik X, po, merr 4.000 vota në qarkun e Fierit. 11.900 në Tiranë. 12 ai 12 për 200 vota, pa, nuk e mori mandatin. Merr 3.800 Vlorë, 2.600 Kukës, 4.000 sa në Shkodër. Merr gati 40 sa mijë vota në të gjithë Shqipërinë, por në asnjë qark nuk kap mandat, atëherë këto 40.000 vota të përktheja në 3.2 a 3.3 mandate nëse votojnë 1.600.000 veta, për atë subjekt politik dhe mes tyre ti morin ata individ që kanë marrë vota më shumë. Duke qenë lista hapur. E qartë, një pyetje kam zoti Muris, është interesante. Ne pak a shumë e kemi patur këto me dy lloj me në rrëthurje deri në vitin 2000. Jo, s'ka qenë ky. Deri në 2005. Jo, s'ka qenë, po pak a shumë korrigjimin kombëtar ku partitë e vogla përfitonin nga. Jo. Deshën partitë e mëdha pa e bën 2005-ën dushk. Jo, dakord jam, po duhet të themi aty i kishim një ndarje 100 mandate drejt për drejt dhe 40 që vinin nga proporcionali. Po sistem majoritar. Sigurisht, por tani pyetja ime është, këto që unë i quajta bishtar që do mblidhen në nivel kombëtar, sa mandate, pra sa mandate do jenë të lejuara për të plotësuar këto vota? Unë personalisht jam për prag natyral. Po. Ç'a do të thotë? Numri i votuesve që marrin pjesë, pjestim me numrin e mandateve që do të ketë kuvendi, se nëse silajmë 140, nëse duan, hajde ulim. Po. Të dali votat për një mandat. Pra të mos ketë prag, pragun e vendos qytetari. Dhe nuk kemi pse të rremi me ne që na hyjnë shumë parti. Ta. Në historikun nesër do të jetë në parlament raporti i KQZ-s. Po. Dhe me kërkesën time, edhe grupi parlamentar i PS-s, edhe i pavaruri, edhe i grup i krijuar tashirishtas në kuvend, ran dakord që të bëhet debat tek raporti i KQZ-s. Po. Çfarë thot raporti i KQZ-s? Që vetëm 15 parti politike prej 30 vitesh kanë kaluar pragun 1%. Pra ne nuk kemi pse të vëmë prag natyral. Pra nëse votojnë teorikisht, po që ta rrumullakos, të jetë sa më i kuptueshëm për qytetarët shqiptar. 1.400.000 shqiptar,
edhe ne do të kemi 140 deputet, atëherë ai bi që 10.000 vota i përket një mandat deputeti. Ai subjekt politik që e merr këtë prag, pra ngjish i kalon 10.000 votat, le të morë mandatin e tij. Ai që s'e merr ti. Okej, por un pyetja prap e kam në tjetër drejtim se nuk do ndryshoj gjë në raport me rajonet, pra Tirana do ketë 34 mandate apo jo? Ajo do të parë, më sense, po ka korrigjim kombëtar, un besoj se do të lihet, do të lihet një numër. Po kjo ishte pyetja, sa është numri që do të lihet korrigjimit kombëtar? Danezët në diendin tim e kanë 60 me 40 në përqindje. Pra 40% i kanë në pjesës po në listë kombëtare, 60%. Ktu tek ne bëhet, nuk e di, si gjykohet nga teknicientët. Pra un nuk marr përsipër të bëj as Hilexhiun, siç u bën 2008 me Hilo po sistemi, nga dy Hilacak. Të partive, jo ata vetë si individ i lacat, mjafton që hapen listat. Pra gjithë beteja, dhe unë kam prej një viti, për të sot thash jam i knaqër se s'jam vetëm. Po, pse s'jam vetëm? Po, sepse pas ka folë dhe Mediu, ja u bëm dy. Po. Ka folë dhe ambasada amerikane. Po. Ka folë dhe Agronduka. Po. Po shof që i lajmë të fundit kërë erda rrugës nuket se kishë folë dhe Basha. Pra, shiqyr që kryetarët e partive politike, shqiptare, lideret e politikës, po shkojnë drejt qurjes së pushtetit tek, se ne kemi shkel neni dy kushtetutës, dhot, shqiptarët e ushtrojnë sovranitetin e tyre në përmjet votës, o në mënyrë drejt për drejt, që është referendiumi, që kene ka 15 vjetë është bëjë erezi, nuk ka referendium, që duhet ketë, asit keqës ka me i pytë shqiptarët edhe për teatrit, një referendium, mërëna kryeqytetis, nuk besoj që ka vlerë të voton të qerma apo kryevidhje, se do jetë teatri apo jo. Po. Me gjithë se është vlerë kombëtare. Dhe në përmjet të delegurve tyre, pra profesuesve tyre zgjedhën me votën tyre. Prej tre palë zgjedhën shqiptarë, nuk zgjedhën profesuesve tyre. Votojnë partijin. Partija është statut, është koncept abstrakt. Partija, vërë, është letër. Po. Dhe nuk e di kush është profesues prej tre palë zgjedhën, asë një nga ata që punojnë kuvent, edhe unë në këto tre vjetë, nuk janë profesues i votës qytetarëve shqiptarë. Ne po kërkojmë që të vinë listat,